Mendoj që loja shumë e madhe, mendoj që alianca e qelpsirave, veten identifikuar tillë nuk po i ofendoj. Ka nisur gazetaresë. Ka cilësuar, gjithsesi ata kanë pranuar, ka nisur të ha kokat e veta. Dhe vetëm e garanci që kjo gjë do shkojë deri në fund është që shqyrë të Zotin, paktën në raport me opozitën, loja nuk po e luan luli. Si ishte kjo se shumë fort. Në opozit, loja nuk po e luan luli. Në raport me këtë momentum, loja nuk po e luan luli. Po kush po e luan? Jo luli. Jo luli. Po pse po ta luante luli, çfarë do ndodhte? Mendoj që do të shkonim drejt atij skenari që është përfolur shumë gjatë kohëve të fundit, që mund të kishim besoj brenda qershorit ose në fund shtatorit një qeverisje Rama Basha. Gjë që do të ishte shkatrimtare për vendin. Mendon që është akoma probabël një gjë e tillë? Besoj se po, por shpresoj që nuk do ndodhi, për mënyrën si po zhvillohen gjërat tani. Si s'ma thëti mua atë të që dekriptove tani më dekriptot. Dekriptove, domethënë është Berisha, vetëm Berisha, normal.